një strukturë, një pjesë aty një që se kanë pa më vetën brenda ajo është një majtë, ta quja ashtu klasike. Ishtë burgosërit politik? Po. Pastaj i përmendet ju të gjitha epoka tjera kur ka dalë dikush nga LDK-ja ka dalë. Pse në LDK nuk mendoni me legalizu fraksionimin? Do t'ishte shumë më ndershme se sa me dalë jo grupi i Gorenjes, ja u kanë pas vesh juve një farvokti, jo grupi i Hotit, jo grupi i këti, jo WhatsAppi, jo Viberi. Unë mendoj që shumë ma e logjikshme dhe partit liberal-demokratike perëndimore e bojnë. Në mënë fraksionimi është e drejt demokratike. Ama ma tosh i këta vendi tretë dhe të fraksionohen tani mo? Lutem, ama gara vëzhillohet mbrana atë një liste. Aty s'ka asnjë dilemë. Po se mendimi ndryshe legjitimohet, legalizohet. Pyetja thjesht, pse s'po i legalizoni, legjitimoni fraksionet Matoshi? Nga momenti i parë ka thonë që LDK duhet të funksionojë me fraksione, me që ka grupe të ndryshme. Urdhëro përgjigje. Është e vështirë më përgjigjë realisht, unë nuk jam pro fraksione, me thonë drejten, nuk jena në shkallën e demokracisë ende në Kosovë, që